Ju jeni duke udhëtuar një ekspedit në polin e veriut. Ndërsa po lundroni atje, një copë e madhe akulli bie në ujë, duke bërë që një valë e madhe të vi drejt jush. Çfarë i thoni ekuipazhit tuaj të bëj? Ndaloni anijen dhe qëndroni derisa të kaloj vala. Filloni të lëvizni në drejtim të kundërt. Apo vazhdoni dhe anoni drejt valës, ndërsa ajo ju godet. Animi drejt valës është mënyra e vetme për të mbajtur një ekuilibër. Çdo gjë tjetër do të bëj që ania juaj të përmbyset. Ju jeni mbyllur në një dhomë që ngadalë po mbushet me ujë. Ndima e shpejt është 6 minuta larg. Uji do të arrijë tavanin për vetëm 2 minuta. Por në dyshemë ka një deg peme, një kasht dhe një kovë. Cila do t'ju kursej pa kohë derisa ndima e shpejt të vi? Kova. Vendoseni atë mbi kokën tuaj dhe do të krijoj një flutskë ajri që do t'ju lejoj të merë një frymë për pa kohë. Ndërsa dilni për të bërë kamp, ju hasni një ari kafë të zemruar që po ju afrohet gjithnjëherë më shumë. Çfarë duhet të bëni? Të filloni të vraponi sa më shpejt që të mundeni, të bini për tokë dhe pretendoni se jeni pa ndjenja, apo të rini i qetë dhe mos të lëvizni. Bini në tokë. Në këtë mënyrë, ariu nuk do t'ju shohë si një kërcënim. Oliveri është bllokuar në polin e veriut. Davidi ka humbur në shkretëtir pas një robë. Kush nuk do t'ja dali pari? Davidi. Moti i ftohtë e bën Oliverin të dridhet. Muskujt e tij shtrëngohen dhe lirohen shumë shpejt për ta mbajtur të ngrohtë. Por Davidi dehidratohet shpejt në diell. Ndërsa esni nëpër një xhungël të dëndur, ju kafshoni në këmbë nga një gjarpër për helmues. Si mund të mbijetoni? Duke nxjerr helmin me gojën tuaj, të shplani plagën me ujë dhe një leckë, duke lidhur këmbën me një rrobe. Lidhja e këmbës suaj do të parandaloj që helmi të arrijë në pjesën tjetër të trupit tuaj. Ndërsa jeni duke ecur në rrugë, ju hasni një pemë të rënë që ju bllokon rrugën. Ju dilni nga makina dhe përpiqeni ta lëvizni. Por më pas, shihni një tornado të madhe që vjen drejt jush. Nuk qen ka dita juaj me fat. Si do të mbijetoni? Të ktheheni në makinën tuaj dhe ta ngisni shpejt në drejtim të kundërt? Të ngjiteni në pemën më të fortë? Apo të gjeni një grop në tokë dhe të qëndroni atje derisa të kaloj tornado? Opsioni i fundit. Nëse tornado kalon mbi ju, nuk do t'ju marrë me vete. Ju hyni në një dhomë dhe me një herë kur mbylli derën, dhoma merr flak. Nuk ka rrugë dalje, por zjarr fiksit janë duke ardhur. Si do të kurseni pa kohë derisa të vi ndihma? Duke ushtrirë në dyshemë? Duke u ngjitur një karrikë për të shmangur flakët? Apo duke qëndruar në cep të dhomës? Është opsioni i parë. Ty më ngjitet lart drejt tavanit, kështu që shtrirja e rrafshët në dyshemë do t'ju ndihmojë të merrni frymë.
ju jeni bllokuar në një labirint brenda një kështjelle të braktisur. Ju mund të zgjidhni vetëm një derë për të qëndruar gjallë. E para ju çon në një dhomë të mbushur me shapta dhe thika të mprehta. E dyta ka dhjetra gjarpri dhe me rimanga helmuese. Pas derës së tretë ka një hendek të elektrizuar. Cilën derë do të zgjidhni? Derën e fundit. Meqense kjo është një kështjellë braktisur, ju mund të ulni çelësin e dritës për të kontrolluar nëse ka energji elektrike dhe pastaj të kaloni atje. Një profesor i çmendur ju ka çuar në një ishull të fshehtë. Ai dëshiron të shohë sa i zgjuar jeni. Ai ju paraqet me tre dyer, por vetëm njëra është e sigurt. E para ju çon të 5 nga njerëzit më të rrezikshëm në botë. E dyta çon në një dhomë me një lazer të fuqishëm dhe pasqyra në mur. E treta çon në një laborator të mbushur me mbeturina radioaktive. Cili është opsioni më pak i rrezikshëm? Dera e parë, do të jetë më lehtë të mashtrosh njerëzit atje, duke i bërë ato që t'ju lënë të lirë. Ju keni humbur në një sistem të lash shpellash dhe hasni tre tunele. Duhet të notosh përmes tyre deri në dalje. E para është e mbushur me lavë. E dyta ka ujë të ndënjur që përmban baktere dhe parazitë. E treta përmban nisë shtej misri të përzierë me ujë. Cila është më pak e rrezikshme për të kaluar? Uji i ndënjur është opsioni juaj më i mirë. Lava do t'ju djegë dhe uji nisë shtesë misrit do t'ju gëlltis në vetëm disa minuta. Ju keni humbur një sistem të lash shpellash dhe hasni tre tunele. Duhet të notosh përmes tyre deri në dalje. E para është e mbushur me lavë. E dyta ka ujë të ndënjur që përmban baktere dhe parazitë. E treta përmban nisë shtej misri të përzierë me ujë. Cila është më pak e rrezikshme për të kaluar? Uji i ndënjur është opsioni juaj më i mirë. Lava do t'ju djegë dhe uji nisë shtesë misrit do t'ju gëlltis në vetëm disa minuta.